Ju lutem, ballist jam ballist. Ballist dhe e kam përnder që jam ballist. Do doja shumë që prej këtyre të ishin gjithë ballist. Kur bëra pyetjen, si që është majkon, e ka përnder këj që ka qenë i biri një komunisti. Kur bëra pyetjen, jo pa thelb, kërkova nga instituti, a ka ide mendime për ta vazhduar studimin në lidhje me luftën vllavrave që ka ndodhur midis shqiptarëve. Zoti Bare prek ballistët. Në fakt, ballistët janë vranë vitet 43-44, zoti Bare. Ligji nuk ju jep drejt të thoni pas afatit të ligjit. Pse e përmendni ballin, zotëri? Pse e përmendni zogistët? Pra ligji do të thotë nga 29 nëntori 1944, e në vazhdim me këtë ligj SPD, SPS kanë rënë dakord të trajtohen kush bijtë e komunistëve, zotëri. Pra mos e përmendni ballin kombëtar. Ju lutem, kam edhe diçka shumë të rëndësishme. Askush nga ju nuk e njeh ballin kombëtar. Personalisht kam 20 vjet politik. Kam duruar shumë. Kam folur shumë. Kam një arkiv të tërë që e ka ruajtur ish Partia e Punës, Partia Kriminale Komuniste. Nga 1341 flet, as një krim nuk ka nga balli kombëtar ndaj komunistëve. Janë mbi 4.000 dhe 6.000 shqiptar, nacionalist, adetar, patriot, që ju atrazuar zorët në përbark. T'ju vi turp, më falni që e përdoni për herë të parë, pra ndaj e s'kam bajtë fjalimin tim të parë për shëndetës, për të parë se si funksionon kjo parlament. Por këtu kur shkelet drejtat e kujt e ballistëve, nuk ka kuptim kjo parlament.